de mult și tar, mrekullueshëm. Ata vjet nuk debatut, por është e përsëritur ndoshta, por ja vlen ta thuash gjithnjë, flamuri më i bukur botë, ndeshje më të madhe në botë, nuk mund mundonte. Ka përshtypjen se po pa qendro di sakt është një fotograf nga Maqedonia, nga pjesë e shqiptarëve të Maqedonisë që e ka vendosur atë flamur.